Pas ishte bërë që qarak gjati muaj në për Shqipëri duke kërcenuar shqiptarët si një krye konsul se do i linte pa dal jashtë shtetit nëse prekin zgjedhjet. Kryeministri arriti deri aty, sa u tha Laçianëve se skifterët nuk do mund të shkojnë më në Itali. Për ironi, pas mbarimit të palovotimeve, të vetmit skifter që i është ndaluar dalja jashtë vendit të shkrahuj djathtë i Ramës, kryebashkiaku i Durrësit Van Gjushdako. Në mënyrë paradoksale, kjo tregon se kryeministri ose nuk është informuar ose nuk kupton fare nga politika dhe diplomacia më e fuqishme botërore, ajo amerikane. Dagos po ndalohet hyrja në SBA pasi ka informacione të besueshme nga Departamenti i Shtetit për përfshirje në korrupsion domethënës. Fakti që është i lirë në Shqipëri i thot të gjitha për shtetin që ka ndërtuar Edi Rama. Por prap mbeti ironike se si Dako ende i lirë kurse Rama krenohet se ka mbyllur disa restorante qyqarësh që mezi mbajnë frymën gjallë gjatë sezonit turistik. Jo vetëm kaq, por lajmi për Dako doli kur Rama u zotua se do të ngrejë një njësi speciale për të arrestuar të fortë të lagjeve. Sa që sharak duket kur i ngjall këto histori të viteve 90, Shqipëria ka problemin me bandat e krimit të organizuar dhe jo me ndonjë pianec që leh ndonjëherë para pallateve. Këto banda nuk janë as pak rrugëçër lagjesh. I trazuar ndjeshëm nga ajo që ndodhi pas publikimit të lajmit për Dakon, Rama nxitoi të shkonte tek konstituimi Këshillit Bashkiak të Tiranës, duke habitur këdo që merr vesh një a dy gjora nga politika e demokracia, por qëllimi i tij ishte i qartë. Së pari, me këtë vizitë ai po u tregon njerëzve se ai është i fuqishëm dhe i ka në duar të gjitha pushtetet. E dyta dhe më rëndësishmja, po i thot vendorëve të tij që të mos tremben pas asaj që i ndodhi Dakos. Kjo pasi me Dakon nuk ka rënë një kryebashkiak. Por modeli i Ramës, Daku akuzohet për ato gjëra që akuzohen të gjithë të tjerët, nga Rama e në vazhdim, për korrupsion, betonizim të qytetit, shkatërrim të trashëgimisë historike, për manipulim zgjedhor. Rama tentoi të qetësonte edhe pse e dinte se në vend të Dakos mund të ishte secili prej tyre me Ramën në krye. Modeli Rama ka rënë, tani kanë nisur të bien edhe kokat një nga një.